Mungesa e gjatë e funksionimit të semaforëve në një prej arterieve rrugore më të rëndësishme të Durrësit, në atë vllazërimi që kalon përmes zonës së Ishkënetës, është kthyer prej kohësh në shqetësim serioz, jo vetëm për komunitetin e zonës, por edhe për çdo kalimtar apo drejtues mjeti që frekuenton këtë rrugë. Po, semaforët për popullin që jeton këtu është një mungesë shumë e madhe. Shteti këtu duhet vëjë dorë për çdo gjë. Kjo rrugë ka gjithmonë burim aksidentesh. Është kot shumë herë kanë ardhur kamera gjëra dhe nuk është vendor. Pse mos funksionojnë ta di populli? Është nevojë që të bëhen të funksionojë ato semafor, nuk punojnë asnjë. Sa të rrezikuan ndjeni? Po sa njerëz që kanë mbytur ti këtë çnë? Kanë mbytur njerëz, makinat. Kush vë bën këtë punë? Se bën kush? Është domosdoshme të vënë semafor. Sa ti po vdesin njerëz, po përplasen makina, shteti nuk është se nuk është ndjeni për atë punë, e din shumë mirë që njerëzit po vdesin për ditë aty, po përplasen makinat. Pse si bën? Tu është pyetja, pse si bën? Ça presin? Presin desin sa më shumë njerëz. Kjo arterie rrugore, e cila shërben edhe si rrugë e dytë hyrëse për në Durrës, pasi lidh qytetin me autostradën Tiranë-Durrës, përballon thuajse në çdo orë të ditës një fluks qarkullimi mjaft të madh mjetësh. Si rrjedhoje mungesës së sinjalistikës në këtë rrugë, jo të pakta kanë qenë rastet e aksidenteve, disa prej të cilave me pasojë vdekjen. Investimi për vendosjen e semaforëve në këtë rrugë është kryer disa vite më parë, por në realitet kanë funksionuar për pak kohë, duke çuar në një farë mënyrë dëm këtë investim të kryer.